Nga kjo amnisti nuk do të përfitojnë personat e dënuar me burgim përjetshëm, personat që i shmangen drejtësisë dhe që janë shmangur drejtësisë, dhe nuk do të përfitojnë as nga amnistia, por as ulje dënimi personat e dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, sepse për ndjekjen penale as që bëhet fjalë. Do të përfitojnë personat të cilve ju ka marrë formë prerë vendimi dhe në datën 31/3/2024. Dhe ky është shtyrja e afatit e marrjes formë prerë vendimit, sigurisht është pjesa e amendamentit propozuar nga Zoti Bardhi. Po ashtu, nga varianti fillestar i amnistisë i miratuar në Komisionin e Ligjeve, përfitojnë nga amnistia të dënuarit burra që ju kanë mbetur pavuajtur më pak se 4 vjet ose që janë dënuar deri në 4. Të dënuarat gra me vendim formës prerë deri në 5 ose që ju kanë ngelur pavuajtur 5 vite nga dënimi i dhënë, sigurisht përfitojnë të miturit. Se ju nuk doni që qytetarët të kenë mundësinë të njihen me një amnisti e cila shpërblen zyrtarët korruptuar dhe zyrtarët të dënuar nga GJKK-ja dhe ndëshkon opozitarë dhe protestues të tjerë.